Mirëmbrëma të dashur shikues të televizionit Shpresa. Sot në studio na bashkangjitet profesor Pëllumb Pilinçi. Profesor, mirëmbrëma dhe mirë se ke ardhur. Mirëmbrëma. Profesor, sot në SPAK ka patur debate midis prokurorëve të SPAK dhe zotit Hametaj. Mund të na thoni diçka rreth zotit Hametaj, i quajtur Tigri, dhe çfarë ndryshimi ka zoti Hametaj nga zonja Balluku? Gazetarja më tha dhe një fjalë që qushe tigri. Domethënë, një tigër, një hajdut. Hametaj ka vjedhur më shumë se zëvendëskryeministrja e sotshme. Çfarë dallimi ka të dashur shqiptarë? Po çfarë dallimi ka nga këlyshët komunista? Nuk e themi ne shqiptarët një gjë që këlyshi është mi keq se qeni. Është mi poshtë. Pra ka 35 vjet dashur shqiptarë e kanë marrë këlyshat e këlyshve. Pra Hametaj do vi shumë shpejt e do jetë në burg. E besoj se ai nuk do të dali dot nga burgu, nga vjedhjet që ka bërë, tërmetet që ra në Shqipëri, të dashur shqiptarë, nuk janë miliona, po janë miliona e miliona dollarë që dhanë ndihmë Turqia çdo shtet i Evropës, ata i futën në xhep, si Edi Rama dhe Tigri, që e kam para syve. A e shihni në këtë televizor del dashur bashkëqytetarë? Në del nga në televizorin Syri, televizori i Sali Berishës. Pra, kullat që janë, këta i kanë bashkë si familje dashur shqiptarë. Pra, Hametaj me zëvendëskryeministren, Balluku, nuk ka dallim fare. Këta janë hajdut dhe këta do arrestohen shumë shpejt e do jenë në burg. Profesor, sot ambasadorja amerikane, zonja Nancy Van Horn, është takuar me zotin Peleshi si dhe me krerët e grupeve parlamentare. Si e shpjegoni ju këtë takim, se ngjason me momentin kur u krijua SPAK-u? Ambasada pati gjithashtu dhe shumë takime. Shqiptarët e mi, Ka sot që në mëngjes është përhapur se ambasadorja amerikane, ai quhet ambasadore, gazetarja e tha shumë bukur ambasadore e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, kurse mizat e kalit dhe këlyshët e qeverisë për 35 vjet hajdutët dhe vrasësit e quajnë s'është ambasadore, ajo është Nancy është ambasadore. Nancy çdo gjë që flet dashur bashkatdhetarë shqiptarë, flet në mënyrën e Ministrisë të Jashtme të Amerikës, State Department. Pra, ajo vërtet e ka thërritur Peleshin, Peleshin e thërriti për arsye dashur bashkatdhetarë shqiptarë, a u kujtohet kur u bë SPAK-u? 140 deputetë kanë vajtur në ambasadë, pa pikë turpi, që shqiptarët kanë një zakon, jo siç e bën këta rrugaçëria, vajtën e firmosin një nga një, me urdhër, e firmosën për çështjen e SPAK-ut, që SPAK-u po u ha kokën atyre. Pra, Nancy ka thërritur jo vetëm këtë, Peleshin, po ka thërritur të gjithë krerët e grupit parlamentar. Për arsye, i ka thërritur se kur u bë para 2-3 jave, mbani mend që vajtën prokurorët, domethënë SPAK-u, për të kërkuar heqjen e imunitetit të Ballukut. Peleshi doli dhe as pati respekt për SPAK-un, doli dhe u largua nuk e tha as kur do vinte për së dyti, që do ishte urgjent, po doli jashtë, u bashkua së bashku me gjykatën e kushtetute. Me atë gjykatë që u kam thënë gjithmonë, që dosjet e tyre janë aq të ngarkuara, aq kanë kaluar vijën e kuqe, sa kanë shirë në Shqipëri për 35 vjet. Janë të njëjtin njerëz që kalojnë nga gjykatë në gjykatë tjetër. Ata të pesë do marrin përgjegjësi penale. Pra, ambasada i ka thërritur me urdhër. Çdo ambasadë e Amerikës merr urdhër nga State Departamenti, nga ministri i jashtëm, që quhet në botë kryeministri i Amerikës. Pra, është vënë në lëvizje Amerika, sa kurrë asnjëherë nuk është vënë, është vënë State Departamenti, Ministria e Jashtme, është dispozicion të shqiptarëve. Është dispozicion të 97% të shqiptarëve që i ndihmon realitetin dhe është kundra 3%. 3% meqenëse më doli e Peleshi këtu, Peleshi dashur bashkatdhetarë shqiptarë, ça s'i ka bërë Korçës? E vodhi. Të gjitha paratë e tërmetit, që edhe sot në Devoll, në Kolonjë, në Bilisht, kudo, Nëpër fshatrat kanë arritur s'u ka dhënë para, akoma shtëpitë i kanë të rrëzuara. I mbajti parat. Po nuk u ngop Peleshi me këto para, po erdhi dhe u bë ministër. Vodhi. U bë ministri i mbrojtjes. Vodhi ushtrinë. U bë ministri i bujqësisë, vodhi. Tani e bën më në fund kryetarin e kuvendit popullor. Do të thotë një hajdut që ai ka më dëme se kryeministri. Ai është hajduti hajdutëve, nga Korça më kanë erdhur me të firmosur sa para u ka marrë, si i ka marrë dhe ka bërë Korçën çorape fare. Ky njeri ka qenë në Evropë, një rrugaç, ka qenë në Evropë ky Peleshi që punonte punëtor dhe kur ka erdhur, ky s'ka patur pantallona dashur shqiptarë. Pra, edhe ky e ka derën gati për në burg. Dosja e këtij është përfunduar. Pra, ambasada ka të drejtë t'i thërresi, t'u thotë realitetin, sepse siç e thashë, SPAK-u paguhet nga Amerika, nga taksat e Amerikës. Profesor, një nga shikuesit tanë është revoltuar me situatën që ndodhi dje, ku zonja Balluku ishte ulur pranë zonjës Nancy Van Horn. Më lejoni t'jua tregoj? Çfarë çfarë mund t'i thoni, keni për t'i thënë këtij shikuesit që ka shkruajtur? Të dashur shikues që klikoni vërtet kur unë dal live, vini gati 1500, 2000, 2000 e ca, sepse jeni në interes. Zotni që ju e keni shkrujtur, ambasada amerikane është me ju. Kur them me ju, 97%. Ambasada që i thërret dashur bashkatdhetarë, i thërret ata që të firmosin dhe të heqin imunitetin. Kjo është arsye. Nuk është ambasada kundra Amerikës. Ambasada është për shqiptarët. Pra, ju zotni që keni shkrujtur dhe shumë njerëz tjerë, dhe këtu je keqkuptuar zotni. Ne mund të na nxjerrë regjizori fotografinë si ka dalë Balluku dhe kush është pas Ballukut dhe çfarë flet Edi Rama, se sepse kjo lidhet me këtë të Ballukut. Në qoftë se ka mundësi, mund të na nxirrni? Po, regjia e ka. Se ka lidhje kjo me kërkesën që na bën... Oke. Sot për sot, kryeministri i Shqipërisë quhet Edi Rama. Çdo shtet në botë të dashur shqiptarë, kryetari i qeverisë i thërret ambasadorët për çdo gjë. Për këtë punë janë ambasadorët e botës që të vinë. Pra, i thërriti dhe në karrigët u vinte emrat ku do ulshin ambasadorët. Aty nuk është vetëm ambasadorë e Amerikës, janë ambasadorët e botës. Pra të dashur shqiptarë, Edi Rama e, e ka bërë qëllimisht. E ka ulur Ballukun afër. Por, a e shikoni në fotografi fytyrën e ambasadores, që e shikon me urrejtje, pavarësisht se Edi Rama, meqenëse më nxorët këtë fotografi të dashur bashkatdhetarë shqiptarë. Ambasada nuk është me Balluku. Balluku ka për të bërë burg tërë jetën e saj. Miliona e miliona dollarë. Aty dual 300, nuk janë 300 dashur shqiptarë. Janë gati shumë, shumë pallate që ka ajo, siç e thashë më para. Ja është mësuar si gjithë si Edi Rama. Edi Rama ka kështjellën dashur shqiptarë. E ka bërë shtëpinë çimento. Domethënë, mendonte se do ishte tërë jetën edhe çfarë nuk ka në shtëpinë e tij. Ka arritur, ka bërë bunkerin, një qyngje që të dali ajri të mos prishen parat. Pra, ato janë parat tuaja. Pra, ambasadorja do ulshe ku t'i thoshin, sepse ishte e ftuar, është para Ballukut, shikoj ambasadoren si rri në fytyrë. Ajo duhet vinte se s'bën atje. Pra, nuk është ambasadorja që e do Ballukun apo e do Edi Rama. Edi Rama arriti dashur bashkatdhetarë shqiptarë, sa e tha në publik, ofendovi dhe Amerikën, pa i bëri një gabim të rëndë, sa tha ne do të shkojmë me Kinë. Të dashur shqiptarë. Ju e patë para ca kohë një president të një shteti që e mori Amerika për 4 minuta. Unë ua kam thënë dashur shqiptarë, duhet jeni të bindur. Pilinçi thotë realitetin. Amerika është më e fuqishme në botë. Amerika ka 100 vjet që ka bërë planin që të bëhet Shqipëria me kufi natyrore. Lufta e tretë do bëhet e paparë. Po Shqipëria nuk preket. Kur them nuk preket, nuk preket toka e Skënderbeut. Toka e Aleksandrit të Madh, është Toni, që ka firmosur me dorën e tij që është shqiptar. Maqedonia që quhet, sot e kanë bërë Maqedoni e Veriut e kanë bërë grekët, dhe me, ata janë Maqedon, të dashur shqiptarë, ajo është Maqedonia e Aleksandrit, është Maqedonia e shqiptarëve. Ne e kemi pjesë deri në Bullgari, do habiteni ku e kemi kufin. Ne do marrim me se që i takon. Pra, ambasadorja është aty dhe duart si i ka vënë ambasadorja të kryqëzuara, demek ambasadorja kishte drejt të vinte e të ulqen. Nuk ishte puna që ambasadorja e kishte thërritur në zyrë. Kryeministri ka drejt t'i thërresi. Pra, ambasadorja ishte përfaqësuese e Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Ajo është përfaqësuese. Ajo është ambasadore sot, pavarësisht se mizat e kalit, or që quajtur politikan, ata janë hajdut, rrugaç, të dy partive si Saliu dhe Edi Rama, të dy partitë ne i eliminuam, të dy partitë ne i coptuam fije fije, që t'i shini se ato janë bashkë. Pra, Zotnia që na ka shkrujtur ne, del me këtë, pra çdo gjë të dashur shqiptar ka përfunduar, është në favor, Amerika është me shqiptarët. Profesor, ambasada amerikane tradhtoi Trump, Zaçe Islami, po, ra Sazani, Greku merr detin, përmbysje. Në një material që ka nxjerrë Zaçe Islami, mund të them në podcast, Po. Flet për përmbysjen edhe për Sazanin që është marrë. Çfarë mund të na thoni më tepër rreth këtij materiali? Do me thënë shkrimi i tij është po. e me sa duket që ambasadorja amerikane dashur shqiptar, unë do flas për Zaçe Islami. Zaçe Islami nuk e njeh fare mirë. Zaçe Islami ka qenë në partinë Shpresa Demokrate. Vajza e tij ka punuar sekretare ke ne. Zaçe Islamin unë e kam përzënë nga partia Shpresa Demokrate. Zaçe Islami shkruan se ambasadorja e paska tradhtuar Çorumin. Edhe thot aty, ajo ka kuptim shumë të plot për Sazanin, dhe po, grupi... Ra Sazani. Urdhëro? Po, ra po, Sazani, do me thënë... Greku merr detin. Greku merr detin. Do me thënë flet, jo mo Zaçe, ti ke kohë që flet me disa YouTube, pesë pyetje në Babarama, në një hajdut, në një komunist. Flet nëpër televizorët, ata mundohen që të marrën para, mo Zaçe, ti po flet shumë gjëra gabim. Moshën që ke dhe quhesh jurist, i thuaj popullit shqiptar ku e ke marrë diplomën e juridikës. Ti shan Salin, ti shan Edi Ramën dhe mbron shtetet e tjera. Ti ke qenë në Greqi dhe me këtë mua më ka bërë një përshtypje jashtëzakonisht Zaçe Islami. Që shkruan që greku merr detin, jo mo Zaçe. Jo ti Zaçe, po të bëhet Zaçe e tëra Shqipëria, greku nuk ka për të marrë, ne kemi pjesën e Çamërisë. Ti ndofta e ke harruar Zaçe. Çamëria e shkatërruar. Çamëria u vra. Nënat shtatzane i çanin me bajanet grekët. Ua nxirrnin fëmijët. Që nga Çamëria, deri në ullishtet e Vlorës, Labëria u dha shtëpi. I mbajti me bukë. Por, Çamëria është toka jonë, toka më e bukur që ndodhet në Çamëri. Si ka thënë Mitat Frashëri ka qenë ambasador në Çamëri. Pra, Çamëria është vendi më i bukur i Shqipërisë. Zaçe, mos u mërzit, ndofta nuk të vjen mirë që Greqia na marrka, të vjen mirë që Greqia na marrë detin. Jo, mo Zaçe, detin nuk e prek sa janë patriotët e Shqipërisë. Ne do marrim Çamërinë edhe përtej Çamërisë. Do të shikoni ça do bëhet shumë shpejt. Vërtet, dimri do të jetë i hidhur, por në dimër bëhet luftë. Pra, Zaçe Islami të këshilloj, se më ke ardhë shumë herë në zyrë. Ke një familje të mrekullueshme, një familje që është familje patriote. Po ti po del me çdo televizor se të japin nga një koskë ata. Po të venë në shërbim të gabuar do japësh shumë llogari. Ke bërë armiq jashtëzakonisht, vend e pa vend. Del çdo natë të përdorin, po të përdorin dhe po flet gjëra që nuk të takojnë ty. Se thua je jurist. Si të flashi në atë mënyrë që ambasadorja tradhtoi presidentin e Amerikës. Është turp për ty që je ke dhe një moshë dhe mos dil nëpër televizor që e ke kaluar vijën e kuqe. Flet shumë herë që Amerika nuk është me shqiptar. Flet shumë herë që Spaku e ka Edi Rama. Zaçe, Spaku nuk e ka Edi Rama. Mos do të të thuash të kundërtën, mos miku jot Berisha, që nga Berisha s'është arrestuar asnjeri, tashi do fillojë arrestimet, nga zëvendës krye, nga kryeministri i Shqipërisë janë arrestuar tërë ministra, e do arrestohen shumë ministra. Po do të shikosh këto ditë kur të fillojnë arrestimet të papara të quajtur ish PD-ja. Ish ministrat, ish zëvendës ministrat të PD-s do arrestohen të gjithë, kullat i kanë ata dashur. Pra, gabon që flet kundër Amerikës. Dhe i drejtohesh shumë herë ambasadës amerikane. E i thua, pse nuk e arrestoni? Ambasada nuk arreston. Ambasada ka krijuar Spakun. Dhe Spaku sipas ligjit të kushtetutës, ajo përdoret tamam si kushtetutë e Amerikës. Njerëzit, kur arrestojnë, dosja e tyre ka përfunduar, është gati për një gjyq. Çdo gjë që janë mbi tokë që i kanë patur është marrë. Ne nuk kemi marrë parat që i kanë fshehur nëpër tunele mo Zaçe. Pra, Ndofta ty të bëhet qefi ta marri greku detin se ke qenë shumë kohë në Greqi. Ti e di fare mirë që unë të kam shpëtuar në Greqi, vite e vite me radhë. Ti e di fare mirë. Nuk të ka shpëtuar ambasada shqiptare, po të shpëtuam ne. Sepse zonjën që ke, ke nga një familje antikomuniste. Për këtë unë të kam shpëtuar. Për këtë unë të mbajta shumë kohë. Për këtë unë të dhashë autorizimin që ti ishe si avokati personal me mua. Kur e pashë që ti e kishe gojën e madhe, kur e pashë që ti llamatisje vend e pa vend, nuk përmbaheshe, pra Zaçe, kur të flasësh për Amerikën, duhet të lash mirë gojën. Profesor, a keni diçka për ndjekësit tanë, të shtoni diçka më tepër? Unë kam shkurtimisht do t'i them shqiptarëve, të dashur shqiptarë, siç u thashë mbrëmë, ka ardhë koha e shqiptarëve. Dikush mund të thotë, por ne tërë jemi shqiptarë. Jo. 35 vjet dashur shqiptarë, shqipfolësit, do të thotë spiunët e serbit, spiunët e grekut, të Janullatos, Spiunët e kanë dëmtuar shumë Shqipërinë. Ju mund të thoni, po ku janë këta spiunë? Të gjithë televizorit, Top Channel, Klani, News 24, të gjitha që janë televizori i, i italianit, të gjithë televizori A2, News, të gjithë televizorit që dalën që janë moderatorë, si Rakipi, si Bushati, e të tjerë, si Fevziu, këta kanë qenë dashnorët e Ministrisë së Brendshme, domethënë dashamirët e Ministrisë së Brendshme, që më 90-ën, kur kanë qenë në shkollë këta, kanë qenë nëpër universitetet, sepse ata që ishin dashamirë të Ministrisë së Brendshme, i fusin për gazetari. Ata marrin me mijëra dollarë, pse nuk i pyesni? Ku i gjeti parat për shembull Fevziu? Që thot kam qenë më 200 e ca shtete. Ku i gjeti parat? Kush e? Familja e tij nuk ka qenë e pasur. Ai është nga një fshat afër që i thonë Starovë në Pogradec. Starova në kohën e Zogut e në kohën e komunistave ka patur 50 shtëpi. Të 50 qushin belerë, të 50 pa brekë. Ku gjeti pasuritë? Apo ndofta mos mendon për pasuritë e atij që vra në Francë? Pra, të dashur shqiptarë, ju që u kanë dëmtuar, që kanë ulur autoritetin tuaj, janë këta gazetarë që janë 80 e ca, që mund të shpallen shumë shpejt, janë shpallur, janë letrat në SPAK, që janë non grata. Këta do dënohen. Sepse dy partitë i kishte nëpër televizorit dhe bënin propagandë sikur shanin PD-në disa, disa shanin PS-në, gjoja ishin të ndarë, po kur dilin jashtë, pinin verë të kuqe dhe merrnin nga 10.000, 20.000 dolarë. Të gjithë paratë e atyre do të jenë tuaja dashur shqiptarë. Dy partitë i patë vetë, u coptuan. Flasin tashi nëpër gojë. Hidhet Berisha, mbledh disa mizakali, ata që i financonte, gjoja një parti, një person, mblodhi atje gati 80-90 veta, gjoja parti, që s'janë, s'ka parti, dy parti ka patur Shqipëria, një PD, një PS, ata janë satelitët e tyre. Mizat e kalit që doj, gjoja ja kemi parti dhe kur ishte radha për ta mirë të PS-ja, hidhshin nga PS-ja. Kur ishte radha për PD-në, po dashur shqiptarë, këta dosjet janë shumë të mëdha. Dosjet e dy dyve partive, kur them e të dyjave, janë dosjet e 97-ës, dashur shqiptarë. Janë dosjet e piramidave që shqiptarët me parat që kishin bërë në mërgim, punonin si yzmeqarë, erdhë shisin dhe shtëpitë se e dinin do merrnin tre herë më tepër. A e mbani mend ju që po dëgjoni, hapni thesin sa ke vëlla, i thoshin, me përkëdhelje, 50.000, e dim, mos i numëro, hidhi poshtë. Ishin të gjitha propagandë për t'ia mbledhur shqiptarëve për të dëmtuar. Sa shqiptarët disa u hodh, u vranë, se nuk i paguanin dot borxhet që kishin marrë. E kam fjalën për piramidat që i bëri Berisha bashkë me Meksi. Meksi ishte kryeministër. Edhe Shehu, doktor Shehu. Doktor Shehu ishte drejtori i naftës. E mbani mend që quhej Shqiponja. Që ia dhanë naftën sërbe për të vrarë bosnjakët. Për të vrarë kosovarët më në fund. Për të bërë ushqim për tanket dhe për avionet. Pavarësisht se nuk arritën të ngrinin avionet, sepse Amerika që disa flasin keq, ishte Amerika që shpëtovi Kosovën që sot, nesër, pasnesër do bëhet me Shqipërinë. Pra, të dashur shqiptarë, ka ardhur realiteti. Ka ardhur realiteti që 97% të marrën atë që takon. Ka ardhur realiteti që pronarët, që këta i quajnë ish pronarët, të marrën pasuritë e tyre. Të dashur shqiptarë ka shumë pasuri. Mos kanë hall ata që kanë marrë me 7500 që t'ua marrin, jo dashur shqiptarë. Ata e kanë marrë një rryp. E kanë marrë 300 metro të gjatë, 10 metro të gjerë, 20 metro. Qëllimisht për të vrarë me komshiun, po ta kthonte traktorin, do hyte në pjesën e tij pse hyre për të vrarë. Ça s'kanë bërë këta dashur shqiptarë? Këta arritën sa coptuan shkollat, universiteti, i mbyll gjimnazët, nëpër fshatrat që kanë qenë, klasët e parë, të dytin, të tretën, që kanë qenë në klasët 300-400 veta në çdo fshat, sot janë mbyllur, s'ka shkolla. Pse s'ka? Për të ulur autoritetin e kulturës të Shqipërisë, për të ardhmen, se çdo 20 vjet Fëmija është fëmijë, mbasi 20 vjet rritet, bëhet me shkollë në universitet, del doktor, inxhinier, del në ushtri, pra që të humbin vlerën. Po të e keqja që u bë me, me madhe. Kanë punuar në Shqipëri 46 vjet regjimin komunist, nëpër ferma kooperativa. Këto ishin në Shqipëri. Punonin zbathur myzeqarët, thanin këneta, punonin të burgosurit, të internuarët, për një supë, për një supë më tepër ujë, me mushkonja, se sa fasule brënda. E të arrijnë u japin 80 dolar, që është vrasje. Edhe thonë janë 800.000 pensionistë, jo të dashur shqiptarë, janë 420.000. Ato 400.000 gati i marrën parat për vete. E dyta, që ka më rëndësi, policia. Policia ka qenë si sllev, edhe është sllev, merr 600 dolar. Kurse disa rrugaç shqipfolësit në parlament, quhen deputet, këta rrugaç, i marrën duke shitur misra, siç e marrë një djalë nga Maliqi, nga fshatrat e Maliqit, ka qenë ferma ajo, e marrë dhe e futën në PD, gjoja e futën në burg, u bë dhe me leshë. Ja Berisha e nxori jashtë. Ja këta bëjnë të dashur shqiptarë. Policinë e shkatërruan. Sot doli Prodi. Dëgjo mo Prodi. Ke dalë sot në konferencë e ke thënë që ne organizata e policisë. Policia nuk është organizatë. Ti e ke mirë në fakt. Sepse ju që jeni drejtorat e policisë, ju jeni organizatë kriminale. Ju i vidhni, ajo nuk quhet organizatë, po quhet polici e shtetit. Sot ke thënë para një ore, doli në intervistë edhe se, e the, ne po bëjmë të mundur, po bëjmë çdo gjë përpara, jemi organizatë. Ça organizatë je mo, turp të kesh. Ti je drejtori i policisë, edhe quhet polici e shtetit, policia që mbron shqiptarët, e ka shqiponjën në ballë, o Prodi, ke gabuar shumë që e quan organizatë, turp të kesh, po harrove edhe e quajte organizatë. Organizatë quhen mafia, organizatë quhen kriminelët, hajdutët, Ajo nuk quhet organizatë, po quhet policia e shtetit, ose policia e qytetit. Ti je drejtori i policisë të Shqipërisë. Janë 10.000 policë. Policia merr 600 dollarë, kurse koka jote merr mijëra dollarë. Të thashë edhe parë, ishe në moshë të re. Dosja jote është bërë shumë e rrezikshme. Dhe më në fund u bë sot më e rrezikshme, Kur ti fole, ne të ndjekëm ku hyn e ku del ti. Jo vetëm ti, po të gjithë ata në qeveri për 35 vjet, ne i dim me kë takohen, ku ven, ça pazari ben, si i shesën, si marrën parat. Ne i dim, mo Prodi. Çdo ambasador që ka ardhë këtu në tokën e shqiponjave, kanë ardhë pa brekë. Kanë ikur milionerë. Kanë marrë pasuritë e shqiptarëve. Kanë marrë gjakun e shqiptarëve. Ra tërmeti, janë pa shtëpi mileti. Dha tërë bota para. I ndanë vetë. Edhe sot ti na e quajtke policinë organizatë. Turp. Çfarë polici paske qenë. Pra, të dashur shqiptarë, kjo është arsye që flasëm për qeveri teknike. Pilinçi e ka bërë me patriotët qeverinë teknike. Janë 13 ministra, po e përsërit edhe një herë. Janë 13 ministra, janë ministra që e duan këtë komb, që e duan Shqipërinë, e duan vendin e tyre, i duan fëmijët e tyre që t'i rrisin si shqiptarë. Kurse ju shqipfolësit, që thua organizatë, që vidhni, e vratë Shqipërinë, pra erdhi koha e shqiptarëve, siç e thashë, e bënë me naftën. Po nuk harrohet Gërdeci të dashur shqiptarë, këtë që bënë këto dy partitë. I vranë fëmijë të vegjël. Nëna e një fëmije vjen për ditë nga Vora, vjen për të marrë drejtësinë. S'ka drejtësi për të. Po e harrohet ajo 21 janari që u vranë 4 shqiptarë direkt nga dritaret dhe nga taraca e asaj kryeministrisë të mallkuar, që ka vrarë 46 vjet me regjimin komunist dhe 35 vjet me mizat e kalit, me rrugaçët e me hajdutët, dhe me këta që dalën në internet, në, në YouTube, që kanë bërë gjoja parti një person, Bëjnë përçarje shqiptarëve, mos i dëgjoni dashur shqiptarë. Dosjet janë përfunduar. Komplet do arrestohen këto ditë. Nuk ka më rrugëdalje. Fitim janë 97% të shqiptarëve. Ju do merrni pasuritë dashur shqiptarë. Të gjithë do gjykohen këta për krime, jo për vjedhje, vjedhjet i merren. Ka bërë pallat, shumë bukur. Do të keni ju gratis. Do të kenë djemtë e rinj e vajzat e reja që të martohen. Do të kenë emigracioni që jashtë shtetit, që janë në Itali, janë në Francë, që tallen me ata, që flenë nëpër stacion të trenit sot. Me qindra po të shkoni nëpër stacionet e trenit, flenë shqiptarët. Se i përdorën shumë keq. Sepse kanë qeveri të korruptuar, kanë qeveri me ministra dhe deputetë me miza kali. Pra, të dashur shqiptarë, shpresa e kombit jemi ne, unë i bëj thirrje tërë shqiptarëve. Mos mbani flamurët e partive. Është turpi i botës. Shikojeni PD-ja ça flamur ka. Ka flamurin me blu, flamurin grek. Shikoje PS-ja dashur bashkatdhetarë. E ka flamurin e bolshevikëve të Miladin Popoviqit dhe Dushanit, të Serbit. Dhe ne kemi një e hoqëm, e bëmë se dushit e bëmë me emrin e partisë. Do të dilni, ne do të thërrasim ju dashur bashkatdhetarë, unë do bi plan këtë javë, dhe javën tjetër do të them ditën që ne të mbushëm bulevardin. Do të mbushëm bulevardin me nga i qiri në dorë, të mbani i qiri, që të kujtoni gjyshët e stërgjyshët që u kanë vrarë komunistët. Të mbani një qiri që kanë bërë këta për 35 vjet. Nuk u kanë lënë të pini ujë, nuk u kanë lënë të mbjellë drithë, nuk u kanë lënë të pastrojnë kanalet që të ishte të pastra, po i kanë lënë qëllimisht që të mbyteni, jo si u mbytët. Ja është e qëllimshme, se parat janë marrë. Pra të dashur shqiptarë, erdhi koha e juaj. Unë u pres shkruani çfarë të keni dëshirë. Po u them edhe njëherë, ambasada amerikane është 24 orë në punë, në shikim. Do përfundoj atë që kam thënë unë. Mbarovi çdo gjë. Ajo është ambasadore, Nancy, është shumë e aftë, vërtet i thërret njerëzit. Ka thërritur edhe atë Shehu, që është i grupit. Por, si nuk e di ambasada, që të gjitha që janë deputete në grup, kanë hapur dyqanet e dynjas, mashtrojnë, edhe Shehut po i themi dhe një gjë, pavarësi se gjyshi i ka vdekur në Burrel, është familje patriotësh. Po ai ka erdhur nga Inglaterra, ashtu se, se siç e sollën Hypin, mos gabojmë, emrin e kësaj Hypi, po. Pra ajo që e solli englezët, se englezët nuk i kanë sjellë gjithmonë, për shkatërruar Shqipërinë. Ashtu të kanë sjellë ty Shehu. Thuaj publikut, ku i gjete parat ti? Ti po të të matësh dy pëllëmbje. Ku i gjete parat që ke hapur me çdo vend, me telefon që i, i vjedhën njerëzit e tjerë me anën e parave? Ku i ke gjetur këto? Ku i ke gjetur? Thuaj shqiptarëve. Po del edhe mburresh, edhe thua kam qenë ambasadë. Unë nuk kam thënë, ambasada është në mbrojtje të shqiptarëve. Ambasada i di çdo gjë, ne i dim. Ne i dim çdo gjë lëvizjet. Pra, juve dosjet i keni aq të mëdha, sa nuk do dilni nga burgjet. Pra, dashur shqiptar, do arrestohet Berisha. Do arrestohet familja e tij komplet. Ka bërë dhe gjyqin në Amerikë. Dhe gjyqin doli guilty, fajtor, i biri Berishës. Dhe iku urgjent, ka para për të paguar, që gjyqi kur të dënon në Amerikë, duhet paguash dëmin që ke bërë, janë miliona dollarë. Kërciti e iku. Pra, do të gjykohen në Amerikë ta. Në Amerikë do venë 24 veta dashur shqiptarë. Edi Rama është i dënuar 7 vjet. Lulzim Basha është dënuar 5 vjet. Berisha janë të tërë të dënuar. Do japi llogari. Por unë dua që të japi llogari, t'i sjellëm këtu në Shqipëri dhe t'i shihni me sytë tuaj kur të bëjmë pushim në burg të rrinë njëri me tjetrin. T'i shihni vetë të bëni gallatë, siç po bëni tashi në Klani e në Top Channel, turpi botës që dalin aty që i shikojnë miliona njerëz. Çfarë shikonim? Ata dalin mor lakuriq. Ata dalin për të ulur autoritetin e shqiptarëve. Portokalia që i quajnë ato gjërat atje, turpi botës. Dalin që gjithë për televizore, për të ulur autoritetin e shqiptarëve. Por aman, ditën që ne do kalojmë në zyrat e reja, televizoret do mbyllen. Dhe do jenë në mënyrë tjetër, në drejtësi. Gazetarët që janë në publik të dashur shqiptarë, në teren, janë gazetarë të shkëlqyeshëm, por nuk i paguan njeri. E unë po them atyre gazetarëve, pse nuk i pyesi kur janë në televizor? T'i pyesni, sa para ke, pse ku, ku i ke patur vilat, pse nuk i pyesni? Mos kini frikë, se është dita e fundit. Do ngelini të nderuar kur juve t'i pyesi një nga një. Pavarësisht se moderatorët janë për televizor, ata janë të tyre. Ata janë të tyre. Pra, të dashur shqiptarë, fjala ime e fundit është, të gjithë ata që më 90, po më mirë them 91-shin, o më mirë them 92-shin, kur Berisha u bë president në prill. Të ta juve që jeni bërë anëtarë, ejani në shpresë e kombit është kjo. Mos u vi zor. Edhe ju që jeni të PD-së, që jeni patriota, jeni familje të mirë. Ka mizat e kalit, atë doje në burg. Ejani ne shpresë e kombit ta bëjmë Shqipërinë. Erdhi rasti dhe koha jonë. Lufta e tretë do ziej, do goditen shumë englezët, Franca. Do bëhet për ata qameti. Por aman çelësin e kemi ne shqiptarët. Nuk do goditet Maqedonia, Kosova edhe Mali i Zi. Më shkruajnë disa për çështjen e kryeministrit Kurti. Më thonë Kurti është patriot. Ju që më thoni për Kurtin patriot, unë kam thënë që Kurti është një vit dhe gabuar. Nëse Kurti nesër ngre këtë flamur, do të quaj patriot. Po si mund t'i thuash patriot tjetrit? Keni filluar dhe i këndoni këngë. Kur ai mban një flamur blu, një flamur me të verdhë lart, sërb. Aherë unë i kam thënë Kurtit dhe ai po më dëgjon përsëri. Dhe ju që keni shkrujtur 2-3 veta sot. Dhe thoni, në live që jam, edhe thoni që pse Kurti, Kurti është patriot si ty Pilinçi. O Kurti, nëse ti këtë e ve nesër flamur, të betohem se ti do jesh kryeministër derisa ne të bashkohemi. Kur të bëhemi ne me presidencë këtu, Shqipëria do bashkohet me telefon. Kjo është arsyeja dashur shqiptar që unë kam zgjedhur një ministër nga Kosova, një ministër nga Mali i Zi, edhe një ministër nga Maqedonia. Do të thotë, te 10 janë pe Shqipërisë me nënës Shqipëri, Edhe tre janë që na kanë bërë penjerke, që i themi ne, do me thënë, na i coptuan Kosovën, na i dhanë mjanë, ajo englezët, që janë me një të firmosur Çurçilli, i mallkuar qoftë, eshtrat e tij, që akoma po na sjellin këtu njerëz marksist, si që suallat e hypin, po hiku, që ajo do arrestoshe. Se nuk ka vend në tokën e shqiponjave marksizm, leninizm, ka vdekur një herë mirë. Ditën që ra muri i Berlinit, komunizmi ka vdekur. Dhe ditën që bëhet këtu me qeveri teknike, s'do të ketë në tokën e Shqipërisë marksista e leninista. Më mirë t'u them ata që bëjnë propagandë, disa historianë, janë bërë vetë historianë, që e thonë Skënderbeu, Është sërb, a mori historian. Nuk dua po ta them më mirë se ul veten, ti je një grek. Po e them më mirë ta di Shqipëria. Ti Paskal, ke qenë ministri i jashtëm. Çfarë ke bërë në Itali, në ato mbledhjet që ke bërë me sërbët e me grekët? Unë i kam të gjithë tape recordet tënde. Pa pikë turpi del në televizor e thua Skënderbeu është sërb. Pale, Ceka. Hidhe Ceka e thot nuk kemi neve shqiptar të vjetër. A more Ceka, ça s'ke vjedhur, ça s'ke bërë, s'ke lënë skulpturë pa shitur. Pra ne i kemi të gjithë dashur bashkatdhetar shqiptar. Të Ramiz Alisë kanë ngelur 4-5 veta, janë këta. Berisha, Nanua ka vdekur, që ishte edhe Nanua, Gjinushi, Ceka dhe Meksi. Këta kanë ngelur që ishin të Aliut. Pra dashur shqiptar, po e përfundoj. Natën e mirë, mos dëgjoni se shton televizor këto. Do përfundojnë arrestimet. Këtë muaj ka përfunduar. Fjalën e fundit po e them edhe një herë. Ju, të gjykatës të kushtetutës, të pestë, qoftë se ka fotografi mund ta nxjerrësh për të kujtuar. Fjala e fundit është kjo të dashur shqiptar. Do t'i shihni vetë ta të pestë. Dosjet e tyre janë bërë gati për të dalë, sepse këta penguan arrestimin e Ballukut. Ajo është e arrestuar, as ka ku vete. Pra, të pestë këta kanë shkatërruar kushtetutën. Përdor a i shini, a i shini Gent Ibrahimi, që e njoh shumë mirë. Unë i njoh të gjithë. Dhe sidomos kryetaren, që është sot Papa Jorgji. Kryetare Papa Jorgji. Duhet t'i thesh urgjent pa vajtur data 20, 22, si e keni bërë ju. Do të kesh nder në qoftë se ti i thërret të pestë këta. E ata tre të tjerë që dual pro gjykatës, që ishte e dënuar që t'i hiqe imuniteti. Ishte dënuar të mos vinte më në kryeministri. Ju të pestë, po po drejtohem ty direkt. Ti je kryetare sot. Papa Jorgji. Unë ta di biografinë tënde. Thërriti urgjent, ke të drejtë se je kryetare. Thërriti urgjent, nesër që me natë. Dhe thërriti urgjent dhe të bësh me ligj me rregull. Sepse kushtetutën që keni ju është kushtetutë sërbe. Si ka mundësi që ti të thyesh urdhrin e gjykatës? Gjykata e kishte bërë që zëvendëskryeministrja të mos i ngjitte më shkallët. Kurse ju e shtytë deri më 22. Ju menduatë, menduatë se s'do bëhet asgjë. Jo, ju dëmtuat veten. Ibrahimi, ke dëmtuar veten tënde. Unë e di që ti je komunist. Unë e di që ty të ka sjellë Soru. Po përfundoje një herë e mirë, thërrisi sa më parë. Të dashur shqiptarë, natën e mirë, gjumin e ëmbël, mos dëgjoni këta, do arrestohen që të gjithë, do venë në litar. Edhe unë i them, fjalën e fundit, shqiptarëve, ju do bëni gjyqin popullor. A jeni dakord apo jo? U falënderoj që më keni dëgjuar, të më falni që u zgjata, por për mizat e kalit ka shumë gjëra, po kur t'i shihni t'i hiqni zvarrë, atëherë do jeni më të kënaqur. Natën e mirë, e mirë u pafshim nesër në orën 6. Profesor të falenderoj. Të dashur miq, shihemi në transmetimin e radhës. Faleminderit.